استغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد تجد فالندريمت متبلوطا لفظاتات ما ابسولوته janë vetëm për Zotin ton, Allahum Gjelle Gjelaluhu. Për shëndajtjet, begatia, mirësia e Zotin Gjelle Uala, të gjithat e grumbulluara të kënjëriju më i mirë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, bi shok të ti besnik, bi familjen e ti të ndërshme, bi gratë e ti të pastra dhe të gjithë besimtarët e cilët e ndjekin, dhe pasojnë gjurmët e rrugëve të ti dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar, të pranishëm me lejnë e Zoti Gjelle Gjelaluhu. Në zëndajmë disa qaste për para khutbës së gjumas që të fornizohemi me diçka nga komentet e dietarëve, me shpjegimet e ulemave të muslimanëve, në mënyrë që dita e gjuma të jetë një dit e madhruar në zemrët tona, të jetë një dit e respektuar në shpirtrat tonë, dhe në mënyrë që ta realizojmë fjallën e Zotit Gjelle Gjelaluhu, fa'lem ennehu la ilaha illa Allah, was të gëfirli dhembik. Fjallën e Zotit Gjelle Gjelaluhu, dije, mësoje, se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahu Gjelle Gjelaluhu, was të gëfirli dhembik, dhe kërkoj stikfar, dhe kërko falje për gabimin tënë. Pra jeta jonë në përgjithsi është shtim dhe rritje e mësimit mbi Zotin tonë Gjellë Gjellëluhu. Neve çdo ditë duhet të mësojmë për Allahum të bare kjo të ala, për madhrinë e ti, për lartësinë e ti, për të drejtat e ti, për ekskluzivitetin dhe veçorit e ti të cilat i ka në emra dhe cilësit e ti, dhe kjo krahas madhrinë shka i takon ati, ndërsa kur e mësojmë këta, atëherë Allahu Gjellu Ala me njëherë e ka përmend istikfarin, ka thanë kur ta mësojsh se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahu Gjellu Gjellu dhe ta dish qka i takon Allahu Gjellu Gjellu, was të gëfirli dhembik, atëherë kërko falje për gjunahin tanë, kërko falje dhe mëshirë për gabimin tanë. Andaj çdo njeri duhet ta kupton se mësimi dhe landët të cilat Allahu Gjelle Gjelalu na i mëson, jo në shkollën e bankave të cilat neve jemi mësu, po në shkollën e jetës, edhe ajo është mësimi për Zotin të bare kjo e të ala. Dita e gjumat të ndëruar të pranishëm, nuk është një ditë e cila neve vimi falmi dy reqati, ngojmë 10 minuta khutbe në gjuën të cilën ndoshta edhe nuk e kuptojmë, kjo nuk është qëllimi i gjumas. Qëllimi i gjumas është që të tubohen besimtarët, të mësojnë diçka për hir të Zotit Gjelle Gjelaluhu, të shtojnë njohurit e tyre dhe të rritin frik respektin ndaj Allahu të bare kjo të ala. Andaj, me lejnë e Zotit Gjelle Gjelaluhu, pas i folëm në dy gjumat të kaluara, mbi 10 gjërat të cilat i kemi dhe nuk i nxjerrin frytet e tyre, sot me lejnë e Zotit Gjelle Gjelaluhu, dhe të flasim për një tematik e cila është tematik kuranore e që të këneve në stinët e verës shtohet doza e alarmit dhe kujdesit. Natyrshëm, çdo vend vera e ka veçorinë e vetë. Stina e nxehtë e ka karakteristikën e vetë. Por se në vende ku përhapët gjunahi, përhapët zhveshja, përhapët mundësia për të rrëshqit kamba e besimtarit, natyrshëm alarmi du të me qenë më i madhë. Andaj, dhe flasmi me lejnë e Zoti Gjelle Gjelaluhu për pasojat e domosdoshme dhe të pa shmangshme të gjunahit. Shpesh herë njerëzit, kur e trajtojnë gjunahin, e trajtojnë nga kandi i ahiretit të largët, duke i ikë dhe manipulue qështjet me
hapsirën kohore që ka e kalon Zoti Jon Gjellegjellu në mes kësaj botë dhe botës tjetër. Por shembu, kur njerëzit flasim për gjunahin, për gabimin, për mëkatin, dhe e dëgjojnë se kjo ka dënim, ka ndëshkim, dhëtë me shpagu ata. Gjdo gabim një dhëtë me shpagu. E ditë e se ditë e keme shpagu. Por se, kur vjen punat të gjunahat të cilat Allahu na ka kërcnue dhe na ka thonë se këto ka ndëshkim, këtu duhet mi pagujt këto. Shpesh her neve për shkak hapsirës kohore me ahiretin, qka është ahireti i largët, neve manipulohemi dhe vetvetja na manipulon. Thot e bona një gjuna, nuk pash kur gjo. E bona edhe një tjetër, nuk pash dishka. I bona 10-20 e deri sa të na hupe logaria pastaj dhe themi ku është ajo që kanë Kur'an thuhet se për çdo gjuna ka pages. Madje kjo edhe mos besimtarët i mashtron se kur pejgamberët e tyre ju kanë thonë popujve të tyre ittaqullaha, kini frikë Zotin në veprat e juve, ata e kanë manipulu çështjen me çka kanë thonë fëtina bima ta iduna, bjere, sjellën dëshkimin që ka po në thue. Dhe kështu e kanë pa largësin kohore si mundësi për mos vërtetësi të kësaj. Pra, nëse ahireti është largë, dikujna i do këtë se zvjen kjo. Nëse ahireti është largë, dikujt i do këtë se kjo nuk vjen. Madje subhanallahu el-adhim, njerëzit edhe në gjikatat e fabrikume, që njerëzit gjikojnë aty, kur është procesi i ran, i zgjatin procedurat, i zgjatin seancat, thojnë nesër vazhdojna. Ka rast, thojnë, mas një mujve vazhdojna, kena mi rishiku faktet. Ka rast, 5-6 vjetë shkon rishikim i landës, po kjo nuk nënkupton se ka me shpëtuaj. Kjo raport me njerëzi, një njeri aty amatë, një njëri aty a mort letrat, veprat, që ka bo faktet, njerëzit ati mledh, dhe ky kur nuk thotën e ka me shpëtu, pse than ata nesër. E ashtë kur t'i dhojnë mas një jave, ky e di që s'ka me shpëtu, po, e di që ku ka musil gjikimi, e që ka mundësi njëri ju vetë pse e ka zgjatë Allahu gjellohala gjikimin, ditën e gjikimit, na me mendu se kena me shpëtu, kella, kursësi. Andaj, është e domosdoshme të flitet për pasojat dhe pagesat dhe tatimet e gjunaheve dhe mëkateve dhe mos mu mashtru nga largësia e kohës dhe hapsirës që ka e kemi me ditën e gjikimit. Andaj na e lezojna shpesh në Kur'an dhe shpesh namaz, Malik Yawmid Din, Malik Yawmid Din, dhe prap bojmë gjuna. Malik Yawmid Din sabah, prap bojnë gjuna. Malik Yawmid Din drek, prap bojnë gjuna. Malik Yawmid Din në kësham, prap bojnë gjuna. Po, qëka jemi të thonë na? Qëka jemi të thonë na Malik Yawmid Din? Malik Yawmid Din do me thonë, ajë qka ditën e logari, s'ka me në morë logari. Kjo do me thonë. Kërrejt qka ke bo, ka me të morë logari. Kullu sahirin vë kebirin, mustatar, tha Allahu Gjelle Gjelalu, dvogle të mdoja i kemi shkrujt. Jo që si dim, po ti mi lexu. Jo që si dim, po ti ti lexosh, që këto janë veprat e tua. Që këto janë veprat e tua. Andaj të ndëruar xhamatli, koha e largët me ahiretin nuk ban me na mashtrua dhe me na krijuën ndjenjën se na i kena ikë përgjithsisë. Jo vallahi, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, madje edhe shokët e tyre, tabiinët, edhe etba tabiinët, ndjekësit e tabiinëve, kur e bajshin ndonjë gjuna, apo kur e shifshin ndonjë pasoj, ndonjë pages, ndonjë vështirësi, ndonjë fukarallok, ndonjë telashe, me njëherë nxjerrshin listën e mundësive. Prej ka ka ardhë kjo, kush më ka bo këta? Jo kush më ka bo prej njerëzve, kush më ka bo prej vetës? Cilin gabim e kumbohet që më ka ardhë kjo pasoj? Pse? Sepse ata e dinë se Zoti Jon Gjellegjellu është i drejtë. Wa ma yadhlimu rabbuka ahada, Allahu nuk i ban zullum kërkujna. Na thojna,
Allahu nuk i ban zullum kërkujna, e po mirë, aja është edhe falës. Po ti kur ja ke hangër hakin dikujna, ja ke shkel hakin dikujna, karqiti e du të më kanë i butë, regull, karqia ti shka ja ke shkel, qështë du të më kanë me ta, i drejtë, do me dhëndu të me takthyje. Do me dhëndu të me takthyje, kur ti e ke shkel një normë, ja ke hangë dikujt hakin, karqiti e du të më kanë i butë, po karqia ti për më kanë i drejtë du të me jakthi hakin, e me jakthi hakin ati du të me ndëshkutyje, edhe anasjeltas. Andaj, nuk ka ike nga drejtësia e Zotit. Ka vonim. Ka vonim. Për çka ka vonim? Ka arsye tjera. Allahu pse e ka vonuar, ka kallzuar Kur'an. Pse e ka vonuar? Sprov për njerëzimin. Me i shoshit zemrat. Me shiku kush po dyshon kur të vanohet xhikata. Me dhon dikush, haroj me ardh. Haroj me ardh xhikatsi. E ki zon gjumi. Allahu gjellu dhe la te khudhuhu sinetun vë lanum. Allahu se zëgjumi askotja. I kemi faktet, i kemi të gjitha materialet e mbledhora. Andaj ditën e gjikimit ka me në thonë, ikra kitabek. Ledzoje vetë që ke bo. Ledzoje vetë që ke bo. Ti jesot dëshmitari kundër vedvetës. Zoti na rujt. Andaj të ndëruar gjëmërli, dhe të flasmi për pasojat të cilat i kam përmen djetarët dhe studiusit e librit të Zotit Gjellë Gjellëluhu, të cilat i kanë qujtë awakibul shehwa, awakibul dhembi, pasoja tatime, ndëshkime të gjunahit, të cilat janë të pashmangshme njëra prej tëre. Pe ketë këti grumblit, diçka të të me trokë, pa tjetër. Kjo shumë e rëzikshme, nga se njerëzit kur thonë nukëm dënoj Zoti këtu gjithmonë manipulohen. Kur thonë Allahu s'ma qoj dënimin be, aj hoxha e shpegoj ka atje se për që këtë gjuna kishte që këtë dënim, pikur jam të po kur gjasa të mdojnë. Aj kishtë thonë me një ajet Zoti Gjelle Gjelalu se për këtë gjuna ko këtë dëshkim, pikur jam të po kur gjasa të mgjetë. Andaj munafi ka thonë në kone për nga mberi se sellem, Lima la ju adhibun Allahu bima në kul. Thanë kështu Allah e regjistroj në Kur'an. Pse s'po na dënon Allahu për këto fjalë që ka thanë? Si ti thoni, ju dënojna. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, qëka ju tha? Ju mjafton zjarri gjehenemit. Kjo është e para. Qëka ju peshifni largë? Po edhe një tjetër qëka s'peshifni. Edhe një tjetër që ka speshifni prej ndëshkimit edhe ajo është fakti që jeni të mendu se s'kena mi u dënu kjo manipulim, kjo ndëshkim. Kur ti mendon se s'kem u dënu për faje që ka i kibo, për krimët që ka i kibo, për gjunaat që ka i kibo, për zulumët që ka i kibo, për në përkambjet e hakeve të njëzve që ka i kibo, veç fakti që ti dhu pështova, tash e ke manipulu vetë vetën, dhe asë nuk i mundësi me gjetë rrugdalje me shpëtu për kësaj. Pse se i rahatua. Andaj, kam përmend dietarët pasojat të gjunajit, të cilat janë të pashmangshme. Njana du të me trokë. Pa tjetër diçka ke me pagu për kësaj. Cilat janë ata? Ato pasoja dhe rezultate të cilat dalin kër njëri ju ban gjuna. Para se me i përmend, pasoja duhet ta kuptojmë një rregull, një ligj të Zotit në tokë. Thot Allahu Xhelle Xhelalu: "Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu adh-dhalimin." Thot Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'an: "Thuaj, ecni nëpër tokë dhe shikoni gjurmët e ndëshkimit të Zotit mbi zullumqarët." Njerëzit shpesh harrohen dhe manipulohen në trurat e tyre, kinë se kjo gjeneratë është gjeneratë e vetë me qka është gjithë në tokë. Allah o dhëtë jo, siru fil ardë, esni në tokë, ecja dyloje, ecje këmsore, me kam, kjo në kupton normal, me anije, me aeroplan, me deve, me qëfar të kojë mjeti, por se ecje praktike, me e pa gjurëmën, dhe ecja e ditë është ecje e librit, e lexon histori, prit, që ki popull ka egzistu, ka jetu, e ka pas, këtë zhvillim, këtë përparim, këtë avancim, ku janë këto, qka i ka ndohë këto, pse janë shkatru këto?
Allahu thot siru fil ardh, ecni, vetë këshirni që ka ndodhë. Janë dy ecje, shkon e shetë gjurëmën, shkon e shetë gjurëmën, e ndëshkimit të Zotit Gjelle Gjelaluhu. Dhe e dita e ledzon ndëshkimin, e qështë e ledzon? Na kalzojnë njerëzi se që tu ka egzistu një popullë shkatruhe. Kush e ka shkatruhe? Kush e ka shkatruhe? Për çka e ka shkatruhe? Na e tregon Allahu te bareke o te ala. Po, kjo në aspektin e shikimin, në aspektin tjetër të ibretit dhe mësimi cili është. Nuk mundet mi hik llogarijës as kush. E Allahu kur neve na kthjell dhe na këndell nga gjumi i rand i neglijencës dhe moskëqçarës, çka thot? Ka dalë, pritni pak. A e dini se ka pas edhe para juve, ju kini pas babalar, apo? Apo ju s'kini pik picilit, po? Kini pas babalar. E pritni babalar. Edhe për ato babalar të maherët. Edhe për ato gjishat maherët. A ka njëtu ata, po? Qka i ka gjetë ata? Qka i ka gjetë popullin e Nuhit? E të Musës? E të Isës? E popullin e Salihit? E Hudit? E Shuaibit? E Ibrahimit? E Sulejmanit? E Daudit, e shumë prej pengamberve, qka i ka gjithë popujt e tyre? Kush i ndëshkoj ata? Zullum qarë prej tyre. E kështë të mëra. Andaj duhet të kuptoj një liqë të Zoti Gjelle Gjelaluhu. Se nuk ka mundësimi i tatimi qka e ka vendohë Zoti Jon Gjelle Gjelaluhu dhe shpagimi qka e ka bo për gjunaj. Kur Allah në Kur'an t'i kishton një gjunaj, që ky, që ka që ka qmimin? Keme morë me do e mosë. Deshte s'deshte. Këtë dunja apo në botën tjetër. Ka mundësi mundru forma. Në këtë dunja me mërë në një formë tjetër. Apo Allah qëtë mësime në gradualisht që ndështë ta mos përpendohësh. Apo si kur dhimëtat të cilat i shkaktohen fizikës dhe trupit e njëriut, alarme që të shkojët e mjeku. Apo alarme që të shkojët e mjeku. E nëse refuzon me shkue, e nëse refuzon me shku dhe e mpin vetë vetën me lojloj opiumësh vetëm që ta manipuloj vetë vetën se ka dhimta, atëherë nëse shtohet doza opiumeve mundet me ndrujet. E pas taj vind dhimta të moja tjera, Zotin Arut. Andaj, ligji Zotin Gjellë Gjellëlu është që s'ka mundësimi hik Allahu te bareke ve teala. Andaj Allahu Gjellë Vala kur ramsoj në Kur'an besimtarët pasi që s'ka mundësimi hik Zotin, qka tha? Fe firru il Allah. Ikni të Allahu. Ma mirë është me hikë të Allahu, mi ndrejtë punët me ta. Se për ndryshës mund është, nuk ki mundësi që shmi abohë. Andë dhe Zotë jënë, ikni të Zotë. Ndrejtë që një punët me Zotën, se për ndryshës mund është me hikë ndëshkimit. Jo ndëshkimit të diktatit dhe zulumit. Jo, por dveprave tua. Dveprave dhe veprimtaris dhe aktivitetit tanë. Thanë djetarët. Çdo epsh dhe çdo gjuna nëse krahasohet me ndëshkimin, me pasbo pak sabër e mos me pasbo është shumë më e lehtë se sa ndëshkimi që ka vjen. Pra, çdo gjuna kërkohet sabër karshiati, me duru pak e me te kaluë. Ai sabri që ka kërkohet për mos me bo gjunaj është shumë më i vogël dhe më i lehtë dhe ma pak i durushëm se sa ajo që ka vjen për ndëshkimit dhe lojeve dhe formave të ndëshkimit. I pari ndëshkim i gjunajit cili është el ukube, el adheb, azap i Zotit. Ky adhab është në khiret, por se ky azap dhe ky dënim dhe ky ndëshkim në khiret ka mundësi me format të ndryshme me u shpaguhe. Ka qenë shumë i mirë dhe ka pas disa të këqija, por shkak të mirave të shumë të i lahët ajo e keqe e mundshme të cilat i është gjetë. Po nëse s'ka të mira së në lanë atë keqe, apo nëse i barazohen varët prej mëshirës e Zotit Gjellalu. Por e para prej ndëshkimeve, pa tjetër është regjistru atje, është azapi. Çdo gjina që ka e ban njëriju, çdo gjina, regjistruat për mu dënu atje. A dënohet në varët. Nëse Allahu e gjikon me mëshir, atëherë e te i kalon. E nëse e gjikon me drejtësi, thot që ku e ke bo veprën,
atë ku më kallëzu se për shket vej, për kallë që këtë ndëshkim, po, ja ku e ki dënimin. Zotin arrujt. Andaj, dënimi dhe pasoja e parë, e cila rezulton nga gjunaj, është se çdo gjunar regjistrohet në ahiret me çka? Me ndëshkim. A e merë ndëshkimin ajo kjo në varët, por se atje është regjistru, atër e parashtrohet pytja, sa jemi regjistru potencial të destinuar për mu dënu? Sa jemi regjistru? Si cëli vetë vetën e vetë? A thu dosja në ahiret, sa është e madhe? Për sa pritët mu dënu na? Se neve shpeshar në shkon mendja për sa kemi mu shpërbli. Po, për sa jemi potencial atje mu dënu, a e din? Kur të shkot sot njerëzin gjikatët e kësaj bote, apo? Thojnë e ka dosjen e pas nga krimi. Pas taj ka dënime administrative, tekniket, rrugore, komunikacionit. Apo? Dhe çdo kush e ka një dosje atje. Për me mojtë rëndve, si pas asaj qka ata e menagjojnë. Por Zoti jo në gjellëvala ka ndosë dosje për si cëllinë. Kitab, iqra kitabek. A e dini se çdo dit, çdo gjunat që ka njeri ju e ban, atje i shënohet pik për mu dënu, e ke shkel vije për mu dënu. A dënon, a zdënon, është mësejle tjetër, por ti e në rëzik mu dënu e. Andaj than djetarët, kërejt robrit kanë bo vepra për mu dënu. Kërejt njerëzit kanë bo pun për mu dënu. E pse zdënohen krejt? Kjo mesele tjetër, sa Allah i falë do, e i mëshiron do, e i toleron do, e silët but me do, por shkak disa veprave të tjera, por disa shkasit të tjera, të cilat janë të shpjeguara në vendet e veta, por se s'ka njeri që nuk është regjistru për mu dënu. Andaj dhe quhet Maliki Yawmiddin, gjykas ditën e gjykimit, çdo njeri ju e ka meritu mu dënu. Çdo njeri e ka meritu mu dënu. Pse? Se së ne ka paguajt borxhin e begative të mëdha që na ka dhënë Allahu xhelel xhelalu. Andaj tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, asnjë njeri s'u ne ka lën siratin me hin xhennet me punët e veta. Apo Sahih Buhari, tha pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, asnjëni prej juve s'u ne ka lën vijën me hin xhennet me punët e veta. Sahabët e kuptuan, njerëzit mëshëm. Dhe një Resulullah, si tjetë që ashtu asti? Si tjetë me punë që shkohet në gjennet, asti, tha asone. Tha përveç nësa Allah ma kalon me rahmet. Kjo qysh i bje? Që njeri ju me punë të vete, as borgjin së në lanë. As borgjin së në lanë. Andaj, Imam Hakimi ka transmitu në librën e ti të haditheve, ku ka thonë për nga mbedi alai salat të selam për njeri, i cili ka thonë, o Zot, me punë të mija. Njerëm andaj me punë të mija. Tas mundët, nxerë me punët e mija, ketë regull. Ajde, njëherë t'i paguim borgjët. Ka dhe se ti i kite na do borgje. Cëllët borgje? Merja një sinin edhe në të paguje. Paguji njëherë se endet, banu 0-0 me neve, pas taj takshirë me amun e blenti, këta mëshirën ton dhe gjennetin ton. Fillimisht, ti njëherë ku qkojsh dikun me blejt, qka të thotaj, prit, prit, se ti ki i borgjë të na, ki i borgjë, pagu e lisën se na duhet njerë me ti pagu këtë këto qka i ke morë borgjë, e masane si të tjesin pare, blej diqka. Allahu kështu ka me në thonë buk falisht, ta pengamberi sallallahu aleyhi sallem, nxjerë janë i syrin, njonin veç, jo dytë, njonin, le ta pagu e ki. Qysh me paguit? Me punë të mija. Ta nxjerë janë i ketë punë të veta në mizanë, 500 vite adhurim për një njëri të kaluar dhe rëndoj syri. S'kam pare me pagujt. Atje s'ka pare, atje ka vepra, ka pun, që ka i thonjë në gjuhën e shëriatit amel. Këto janë pun të juve. E kur Allahut me nxjerë neve begatit për syrin, thot, paguje. Njënin sy, tjetërin sy, paguje. Qëtë janë i dorën, paguje. Qëtë janë i veshtë, që ka ndëgju, paguje. Qëtë janë i këti gjuën, që ka ditë me folë, dhe ka posë mundësi me folë, paguje. Paguje dhe shnetin, paguje dhe zemrën, paguje dhe buprek, paguje dhe kom. Këtë kemi pagujtë. Qysh mi pagujtë?
spaguon. Tha Allahu Gjellola, in të uddu njëmet Allah i la të fësuha. E ju me bo me shtin logari, me qmim, një metin Allahot, së ne paguni. Së ne pagun. E qysh me apo punën? Allahu Gjellola të regoj. Andaj për nga mberi se sellem, e pranoj, tha edhe one, edhe one kam si, qysh me pagujt? Edhe one kam vesh, qysh me pagujt? Tha illa enjete gëmmedeni Allahu bi rahmeti. Tha vesh një shansë është. Me të mlu Allahu me rahmet. Me të tonë, lej, këtë që të borë dhe të falë të i ki. Hacë, kalo, kalo. Atëherë për çka punohet këtë botë? Me fitu rahmeti. Jo me la borgjim, se në la borgjim. Së mund është me la, se ki shumë që është ke morti, ke mort. Që këtë sitë, sitë, a i kije. A do mi pagujt po? Qish mi pagujt? Su një pagun kur? E vladin, a mu në pagun? A mu në pagun? Si dush me pagujt, që këshirë ata shkësë që ka thonë Allah u gjellu ala. Që këshirë? Së mund është me pagujt. Andaj, nësë kemi mundësi me pagujt, ta për nga mberi alai salatu e salam, vesh një formë është, vesh një rrugë, me të mlu Allah me rahmet. E kjo qysh përkthejet ndryshën një juridik? Qysh përkthejet një juridik? Një juridik përkthejet se kejt e keni meritu, kejt i një borxhli. Ju qysh doni me morsh për blim, kejt borxhini. Keni pa dikush, borxh është 100.000 euro të dikush, shkoni thot, bere une kam me ble, thot, kadal, kadal. Ti njerë që të parë të mijat janë, se këti borç kite une. Ti me shku të ajë qka ke morë hoa prej ti, 100.000 euro, apo sa do kofë që ke morë, dhe shkon të ajë me blejt i shka. Qish trajta na i thotë, që të parë, a mos janë të mijat? Qish ti po do me blejt kur je borç të une? Ma dje që të parë zdali me pagujt borçin, ti prap kime me të borç. A patë këtë vish prap je borç. Kjo në raport me krejes njeri me njeri. Por të Zoti Gjellola, sa borxin e kena, e kjo veç me begatit. E shtinja gjunahet, kur dale lista gjunaheve, prit, ti leje që je borx, po ti edhe na ki bo dam, ki bo dam, shumë shpesh ke bo që të shatë kina dhonë mëse ban, shpesh të kina dhonë, moket gjunat tje ke bo, moket mëka tje ke bo, për dit e ke bo, jo një dit, për dit e ke bo, e hajde tash që shpoto me shpëtuve. Andaj, tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, ma kaderullahi haka kadri, njerëzit s'po din me madhru Allahun që ishduot. Kini po njerëz kur folin për Allahun, hajtë bëse ka përcejnë ana. Ka përcejnë? Te kush përdo me ka përci? Te kush e të mendu se i të ka përci? A e diti vesh paspari me kanë kepun? A e diti se sa madhri e madhje të shku të ajë? Borgje, gjunaje, mëkatje, qka s'ke bo edhe thue, po ajë mu ma falë. Allahu Gjellora tha, fela ensebe bejnë hum jau me idhin. Tha Zoti Jon Gjellë Gjellalu, nuk ju ban dobi njerëzve atë dit lidhja familjare. Paramendo, bab, djal, djal, bab, vla, vla, lidhje familjare. Tha Allahu, la ensebe, s'ka sot lidhje familjare. E me që ata që ki pas një dit lidhje që atje s'ke, e paramendo me ata që kur s'ke pas lidhje? Ajo Zot, s'ki lidhje me ta. Nuk ki lidhje, asë një lidhje se ki. Pse me ta falë? Qka e ki ti Zotin të në të bare kjo vëtë e ala? Qka i ke dhonë ti ati që aj me dhonë, e që ti ti në ki dhonë diqka? Hasha lillah, Zotin arrujt. Ku mund është mi dhonë Allahu Gjellë? Gjellë, qka ti ipsh është e ati? Qka ti ipsh është e ati? Andaj, e para qka duhet të kuptojnë për gjunave është se, çdo gjuna që ka e banë, të regjistrohet mund dëshku atje. E pas taj janë dëshku është ajo është muhabet tjetër. Ti e regjistru për mund dëshku. Ti e regjistru për mund dëshku. E Allahu na tregojnë Kur'an se shumica se ne kalojnë testin e dëshkimit, ndëshkohen. Illa kalilum minhum. Tha Allahu, veç pak për tëre. Veç një pakic për tëre. Kush janë ajo pakica? Ajo që kanë ndërgjegja e tëre. Brendia e tëre si kalan rahat, e kanë ditë se kanë më morë logari, janë tut për logarijës. Tha Allahu Gjellë Gjellë, u e gjilet kulubuhum. Ata që ka do të shpëtoj janë që ka ju dridhët zemra. Ju dridhët zemra për logarijës Allahu te bareke vë te ala. Kjo është e para, në akhirat. Dhe në këta njerëzit manipulohen mas shumëti. Pse? Se ka hapsir kohore shumë të madhe. Kine pa, thash, për ta krasu, e merë të kësaj bote. Ka seancat mloja, 6 muaj, 1 vjet. Shka bojnë? Është në rigjikim.
Veçanërisht me manipulime dhe fabrikimeve të dhe njëfësive të cilat futën atje. Është të gjiku rasti. Para mendon akhirat, është të gjiku rasti. 60 llogaria të të morë. Për çdo sekond që ke kalu. Këtë dush me pagujt ku je kanë, që ke bo, ka ke hi, ka ke dal, që ke bo ti të regon ata shneve. A je di? O dush me dëshmu për para gjikatës. Ta Allahu te bareke. Andë kjo është e para që ka përmendën djetartë, se gjdo gjuna regjistrohet për mu dënue. Gjdo gjuna regjistrohet për dënim. E dita, prej pasojave të gjunait, është e privon gjunai një knëtësi më të madhe se sa ajo që ka e ka shiju për gjunait. Si kuptohet kjo? Nëse nuk dënohesh me gjuna, apo supozojmë se nuk dënohet, Allah mos ta dënohet. Por se kjo është prap mrena hipoteze, se na nuk i dina. Është e mundshme dhe nuk është e mundshme. Varsi që shna ka plonë mëshira Zoti Gjelle Gjelluhu. Po e supozojmë se kalohet kjo fazë. Zdënohesh. Qka ndodhë? E ke hup një knatësi që ke mujtë me fitu më të madhe, e ke shku më poshtë. Apo? Po e supozojmë se të falët. Po kur të falët nuk në nënkupton se ke mri dhe regje. Nuk nënkupton se ke ngrit grada dhe pozitat e Zotë i jo të barë kjo dhe të ala. Anda njëri nëse nuk dënohet për gjuna, qka ban? Qka fiton? Zbrit ma poshtë. Zbrit ma poshtë në nivele, po vesh ta kena falë. Vesh ta kena falë, kaq. Ama pozita, me nejtë me pengamber, me nejtë me njerëzit mirë, me nejtë me njerëzit devotshëm, jo. Se ti ke ardë gjunaqar, mëkatar, i rebelum, me plët gjuna, me plët fesade, ti vetëm po ta falmi. Kjo e keqja e kësaj ku është se ke humbë prej knatësive të cilat ke mujtë me fitue. Ke humbë prej knatësive dhe mundësive për të fitu me qka me një gjuna. Andaj njëriju ditën e gjykimit, ka thënë Hasan al-Basriju, në komendin e fjallës Gjelle Gjelaluhu në surën al-Qiyama, fela uqësimu bin nefsin lewame, betohem, ka thënë Allahu në shpirtin qërtues, ka thënë edhe besimtari, edhe mos besimtari, kanë muankue. Thënë sa i përket mos besimtari, qartë. Ka me thënë, mjeri une që akum bo, mjeri une që akum bo. Po besimtari që shankohet? Besimtari pse ankohet? Tha Hasan al-Basriju, thot, oj, mjeri une edhe pak manalt kisha hip. Pse e bona këtë gabim, tu konë se me ipe dhe pak manal, mundësia ku ka konë, veshë mështë të kështë të bështë këtë gjuna. Pra, pozitat ku të ndahën, edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, kështu janë të ndara, vërsin nga zemrat, nga mirësia e zemrat dhe pastërtia nga gjunaat. Andaj, e dyta prej, pasojave gjunaat, do mos dosh mështë, nëse nuk dënosh, humbëm pozita, humbëm pozita. Andaj, shpesher njëriju ka mundësi me mbet kafuni. Kjo është një lloj dhimbte, me mbet kafundi. Po, s'është dënu, po ku është? Në fund që atje dikon. Vetëm ka shpëtue, vetëm ka shpëtu, edhe pse me shpëtu shumë e madhe, po na tani po flasim për pasojat e gjunave. E treta, nga pasojat e mundshme të gjunaheve, e që njëra prej këtyre është e domosdoshme, andaj tham djetarë kështë janë shprej. Ki grumbulli pasojave, ki grumbulli pasojave, është i mundshëm. Njana për tyre e domosdoshme. Besoj është e qartë, teoria. Kjo janë një grumbull të tatimeve. Njanën mora keme pagujt. Paguje njanën. E cilën e pagun është shumë e ndërasanë se ti nuk e zxedhë. Allah u gjelluar e zxedhë. Ti me thonë, e unë e gjunajnë tem me qëta po du me la. Jo, ti kush jeti me vendosë se ti që shkime e pagu gjunajnë. Na e vendosë, atë dhe Allahu gjelluara. E fenegjë alul mugjirimin e kel muslimin, e fenegjë alul muslimin e kel mugjirimin, a kena mi trajtu musliman me kriminellët barabartë, ma dhe këm kejfe të hkumon. Qka puna juve që ishë po gjikoni? Po gjikimi juve nuk mirët parasysh, ne e gjikojnë a këtë punë. Andaj, kjo është mirësia e Zotit gjelluara, që aje ka morë mbi veti që ajt i gjikon gjërat. E treta prej pasojave të mundshme të gjunajt e që njëra është e domosdoshme është humbja e një vaktit dhe kohës e kaluar
e cila sjell dëshpërim dhe pikëllim. Njeriu kur bën gjuna Allahu xhelel xhelalu mëkat, Zoti na ruaj nga gjunoja dhe mëkati. Nëse nuk dënohet në ahiret, edhe në këtë dunjë, cila pasoja që ka mundësi mos më ushmon nga saj, koha e pikëllimit dhe mërzijes çka i shkaktohet tu bë gjuna. Ska mundësi, Allahun kosmos e ka bo ligj, kod i pa ndryshushëm, i pa ndryshushëm, cilë është kush ban gjuna në momentin qka të bo gjuna, do mos dëshmërisht knatësia është e përzime me piklim. Andaj cëllin du gjuna zgjede hiq, cëllit qkoj e mendja, ti qkon mendja ndoshta knatësia, djetarë ka thonë ajo është i përzime me piklim. Andaj nuk ka dhe një gjunaqar që së është i piklum në dy forma, edhe momentin që ka është e po, edhe masi ta shloje gjunajnë. Nëse ka ndërgjegje, e këputa jo pse e bona, keni pa, hajdu të deri, deri sa s'ju prishet ndërgjegja, që ka banë, masi ta boje vjedhjen, e han ndërgjegja, edhe në momentin e ka kry me tut, po edhe masi e ka shluje operacionin, është me tut, pse, dhe mendojnë se kret janë të e pa, apo, zuvëm qarë, ketë mendojnë se ketë janë të shku për masë, e kështu me ra, cilin du gjuna? Cilin du gjuna për gjunave të mdoja, njëriju edhe kure ka kry, edhe masi ta krym, e ndi një loj frige, kjo është prej pasojave. Pse ki nevoj me pas këtë frigë? Pse, andaj tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, ela inne eulia Allahi la khaufun alejhim, wala hum jahzenun. Tha Allahu të bare kjo vëtjale, kanë thonë djetarë të lisunetit, kjo është edhe në dunja në akhirat. Kjo edhe në dunja në akhirat. Miq të Zotit, ata qka janë devotshëm, qka i kanë dronë Zotit, tha, ato asë nuk tutën, s'kam do një droje dhe frikë, dhe nuk mërzitën, s'kam pëse mu piklu, pëse mu piklu, ndërgjegja e pastër, brëndësia e pastër, se ka shkel hakin kërkujna, s'ka bo gjuna për i kujtë mu tutë, dërsa gjunaqari tutët, dhe e kalon kohën me piklim, qka do ndodhë me ta? Fakti që po tutët, është pasoj, fakti që po ruët dhe po ka dronë, është pasoj, është pasoj. Allah është betuën Kur'an se kam ju hakmor zullum qarëve. Andaj, ta di se gjdo zullum qarë rrim e dro. Ta di se gjdo vrasës që se ka morë dënimin rrim e dro. Veq e mprit, kush kam jabo shërën atina. Pse? Se gjunaj se le. Jo se di kush, e ndoshta kërkush se di. Por Zoti Gjellone ka caktu që gjunaj me hongra ta mrena. Hajdutin e ha hajnija mrena. Zinaqarën e ha zinaja mrena. Ataj të korruptumin e ha korruptionin mrenda. Qka bona? A thu ka medal, qka medal? E kështu me radhë, kjo është prej ligjit Zotit në univers. Së muna mi hikësaj. Ajo qka i hiki njerëzit cila është, perdja. Së më ka pa halë kërkush, në regull. Në regull, së të ka pa halë kërkush. Por se ti e të hangër vetën, ti e të pikluhe, ti e të mërzit, ti sjera hatë. Allahu tha, in eulie Allahi, ata miqë të Zotit, shkanë pëse me pas dronë, si ka in hakë kërkujna, është i qetë, dhe nuk fabrikon rena dhe nuk fabrikon, qka, manipulime, këni pa, a i cili trathon dhe renë dhe manipulon, gjithmoni duhet me nëzirë një të re, pse, se ndoshta e vjetra nuk shkonë mo, të është duhet me e regulue situatën, Zotin arrujt. A në kjo është pasoja e tret e gjunaheve, pasoja e katërt, e cila është nga mundësit e domosdoshme të gjunajt, është prekja dhe gërvishja e nderit, e që mos me e gërvish ka qenë më mirë. Pra, kur njëri ju banë gjuna Zotin arrujt, kur më katon, kur se ngonë Allahu Gjellu Vahala, pa e zojmë se tritë parat i ikë, i ikë, qka së mundët me ikë? E ka gërvish nderin, nderin e vetë. Allah në ka kriju në natërshmërit pashtë. Ka thonë bëjnë nga mberi, sallallahu aleyhi sallem, se gjdo i posa lindur, linë natërshmërit pashtër, a në fytra, në fytra, natërshmërit. Qa të vëllë natërshmërit? Kur të gaboje, skuqët. Fëmija kështu, natërshmërit. Mo, tamam. Edhe kur të aboje qatë vepër, s'ka ti një eri ke thonë mos, a i mo, fillon e tërheqet, pse? Gabova.
edhe shumë let kërkon falje, thot falma. Pse? Se është i natyrshëm. E kur njeriu të bëhet i pjekur dhe të rritet dhe ban gjuna, po e supozojmë se në ahiret s'merr dënim. Po e supozojmë. Thon dietarët, yethlim irda. Ai e gërvish nderin. I ban vija nderit vet. Apo të shofi njerëzit ku s'duhet me të pa. Ti nështë asë dënojsh në ahiret. Po së dash me të paqë aty. Së dash me të paqë aty. Pse? Se stakon ti me të paqë aty. Andaj tha Omer ibn Khattabi, la tu aridu enfusekum li tohme. Ju mos e ekspozoni vetë vetën ku është mundësi njerëzit me të akuzue. E pastaj mos e qortoni vetëse vetë vetën. Si e shofi një njeri cili s'duhet me paqë aty. Me një vend ku nuk mu... E më panë valla. Më banë, qysh dhe ishte ti mësme të pa, ata të shofin, qysh e shofin ata për ditë qka është i përlim, edhe ti nëse zdo mu pa, ata të shofin. Andaj thënë djetarët, edhe mos mu dënu në ahiret, kanë me thanë, e gërvishe pak, e grithe pak, pse s'je dash mu pa që aty. Andaj thënë djetarët, prej pasojave të pashmangshme gjunaj, cila është, e gërvish i bardhi me dzes pak nderin e vetë. Dhe njërzit, filanin e pashbe që atjes, dëshysh, apo ki nuk shkon atje, apo filan njëriun nuk e bambe këtë punë, qka lip këtë i pari, qka lip këtë në vendi ku është objekti gjunaj dhe hipotez për të po gjuna, andaj, djetarët thanë, nëse i ikë këtyre të parave, kësaj s'mu dësh mi ikë. Andaj kjo ta gërvish në derin, ta gërvish qiltërsin, ta gërvish petë kune bazë dhe se në ta ka vesh Allahu Gjelle Gjelaluhu. Këtë janë disa prej pasojave të mundshme të gjunajit, e djetarët kanë përmendë edhe shumë prej pasojave të cilat do t'i përmendëmi me lejën e Zotit Gjelle Gjelalu në ligjeratat e ardhme, në elusmi Zotin tonë Gjelle Luala, që Allahu t'na ruan nga dënimi gjunaheve. Allahu te bareke ve teala na trajton me mëshirë dhe butësi qarshi gjunaheve tona, qarshi gabimeve tona të këqijave tona. Na lutim Zotin ton xhelel xhelaluhu, që Allahu të na harron petkun e bardhë me të cilën na ka vesh, petkun e bardhë të cilën na ka kriju në ndërshmëritë pastër. E lutim Zotin ton xhelel xhelaluhu, që Allahu te bareke ve teala shoqërinë musliman ve Allahu ta përmirëson. E lutim Zotin ton xhelel xhelaluhu, që Allahu na mëson me kuptuar librin e Zotit, sunetin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Na ban Allahu të dobishëm për shoqërinë, ne lutim Allahun te bareke ve teala, që Allahu yetimat e muslimanëve Allahu të mbulon, fuqarat i pasuron, pasanikët i bën të gjemërt. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.